Teatri Gjiro Kastrës ka ngritur si parin e ti me drama Babai të Rushdi Pulahës. Babai është ngjitur në skenë teatrit të Gjiro Kastrës në regjinë e aktorit dhe regjisorit Vasilaj Çukla dhe në interpretimin e trupës profesioniste të aktorve. Drama Babai nuk është gjithjetër vetë si fati një familje shqiptare, të bije në kthirra dhe trafikantëve të shfrytëzimit të vajzave, dhe drama e figurës qëndrore të këtij kalvari. Babai ka tërhequr spektatorin teatrin Sinisako në Gjiro Kastrë. Në roli kryesor interpretoi Viktor Çaro. Çaro ka dhënë profilit të babait të Pulahës, element nga realiteti shqiptar. Për mua ka qenë një rol shumë i vështirë. Se ke të bësh me një problem që është aktuale, e cila ka qenë në periudhën e pas fillim tranzicionit, dhe është një ngjarje reale, të cilën unë paka shumë e di. Dhe këtë rol e kam dashur që na fillimi, që kur vetë regjizori Vasil Çukla tha të vëmë baban, mund të them të drejten, që në atë moment fillova të përjetoj si rol. E kam dashur. Rol shumë i vështirë, rol shumë ndjesor. Dhe aq më tepër këtë ndjesi mua më ka dhënë dhe kjo dramë familjare që unë e kam ditur që ka qenë aktuale në një nga krahinat tona të jugut. Dhe Rushdi Pulaha që është një nga majat e dramatozisë shqiptare, ati në këtë ngjarje është mbështetur. Edhe prandaj na ka dhënë me penën e tij domethënë një ndjesi të tillë. Pavarësisht se kjo dramë është tani mbështetur më tepër te roli i babait me këto që unë një ditë besoj e lumtur për qytetin e Gjirokastrës. Trupa profesioniste e teatrit Sinisako nxori premierën e re babait të Rushdi Pulahës. Një shfaqje që ju e ndoqët vet u prit me shumë interes. Besoj që ditët në vijim salla të jetë po plot, si që ka qënë sot, njërzit duar trokitjet e tyre, gazëlimi që ndjen, na kaluan një emocion të papar her tjetër. Uroj që të ketë shfaqet tila këj qytet sa më shpesh, të mos ngelet, mund të luhet me emocionin e njerëzve apo s'mund të luhet. Unë besoj se është aktuale në të tërën e saj. Ndoshta vërtet sot nuk ekziston më fenomeni i ikjes, por fenomeni trafikimit ekziston. Vrasja e babait nga djali ekziston, e nënës nga burri ekziston. Besoj se të gjithë ndoj që të shfaqen, është një shfaqe shumë e kohës mendoj. Drama Babai do të vazhdojë të shfaqet deri në fund të kësaj jave. Rolet e tjera kanë ardhur në interpretimin e aktorëve të një ordë trupës profesioniste, si Klement Konomi, Hirena Pilo, Liliana Risani dhe Anton Pilo. Babai Rushdi Pulahës është ndoshta një nga subjektet më afër asaj çfarë ka shoqëruar shoqërinë tonë këto vite, një subjekt sa dramatik aq edhe i vërtet, i cili sill në teatr e bën më të prekshme atë dhimbjen e dhjetra atyre burrave që kanë gëlltitur brenda tyre, turpin dhe dhimbjen e shfrytëzimit të vajzave. Kjo është faqja e parë për këtë vit e vënë në skenën e teatrit Sinisako, ndërsa ajo më e fundit për publikun ka qenë 2 vjet më parë. Po ti ti zoti ti gjumë, se kjo parë ka fjetur me të pi, një atë të ka fjetur me të pi dhe këti. Po është do se shëkoj deri e si me pi, po do të të tërë një, që do të të tërë një,